të se, apo shkonë Kosova e sankcionuar në takimin e, e nesër? Një, që është Kosova e sankcionuar tashmë ashtë më dijet, po unë nuk kam shumë pritëshmëri nga i takimin e nesër, dhe besoj që do të ishte befasia mirë nëse do të kishte përparim. Sepse s'paku atë që i kemi parë që disa muaj që nga pranimi i marveshës planit Franco-Gjerman në orë edhe në, në Bruxelles, që realisht palet nuk kam pas vullnet për të zbatuat marveshje. Edhe kjo është do thotë që në njërën anë do thotë Sërbia nuk ka tregu interesim edhe ga dishmëri. Si, si do dokumentet e Kosovës që ka qenë një nga pikët kryesore që Sërbia e ka në kodrët të, të kësaj marveshjes edhe në blokimin e antarësimit Kosovës në organizatën ndërkondare, ndërka që Kosova nuk ka tregu shumë ga dishmëri për të implementuar statutin e asociacionit komunëve me shumit sërbe. Dhe këto janë ato dy qështjet të cilët dhe shumë jemi në, në një situatë ku faktikisht duke që palët janë më shumë në një loj loje politike për t'jallon fajn qet, qetrit për dështimin e zbatimit të marveshës, por do t'ishtë një befasi që nëse senese do t'kemi një këthes për zbatim të marveshës dhe posuji është një nga treni, gati treni i fundit për zbatimin e kësaj marveshës, duke marë për asysh që shumë shpejt do t'him në zjedhja Amerikanë dhe të bëhes. Dhe nëse në kuptimin kalendarik, nëse nëse nuk kemi një radikale për zbatim të kësoj marveshës, po thuj se Marvesha është do ditë e ma shumë për shkanë drejtë dështimit, do thuj. Cila do t'ishtë ajo këthejës, do t'ishtë ndoshtë a zbatimi i Marveshës për asosiacionin? Po ta që janë duqështë të aty të si cilët janë njërën e përmendën edhe paraforësit, dhe veçanërishë zodi Matoshi, që njëra që është jave të realisht, të ajo që përquvët po me nëgjimi krizës, që në nënën kuptonë zjedot e reja në veri edhe për qështjet e zjedheve të reja në veri, si që po dukot ka një ngërë aty aktualisht, që për dërisa qeveria propozan një uzmëzim administrativ me shku me peticion në zjedhje, bërësia ndërgomdare, zotë Skobare e, e, e parashtroj sot, po kërkojnë dërheqën e kryetarve për një arsuje praktike dhe pragmatike që me shku ma shpejt në zjedhje. Po edhe kjo qështje lidhët shumë që me qëlimin që e kam palet për zbatimin e marveshës, sepse nëse dëshiron që marveshja të zbatohet ma shpejt, Atër shkon me dorheqe. Nëse dëshiron që të mar marveshja të zbatohet, ma ka dale, atër e shkon me peticion, sepse kretë e dim që peticioni i merë më shumë kohë se sa dorheqja për të organizuar zjedit. Po në fakt, kjo përbëhet, përshka se kemi një uzima administrativi, cili do të vendos një peticion për shtetare lukajl sërba atje. Po dakor, po thamë që unë që ka po thamë, që nëse qeveria vendos me shku me peticion, kjo në në kupton, realisht që kjo do të merë kohë më shumë për të organizu zvjedhët në veri, edhe do të zvarres zbatimin e marveshjës. Ndërkash nëse shkon me, me alternative e dorheqeve të kryetore, atë nërkupton që zvjedhët organizohen më shpejt, e rrëdhe edhe meshte mund të zbatohet më shpejt. Edhe nga kjo për po kuptohet sërrisht që ka blokada edhe nuk ka shumë vullnet për të zbatu marveshjën realisht. Edhe qështja dytë është ajo që e thash para prakishtë, qështja dytë si pas me ejon që të që mesoj që Sërbijës do t'i kërkohet të jepë zotime faktikisht që Kosovën nuk do t'a blokojnë në antarësime ndërkomtare, që në anën tjetër Sërbia të tregoj që është e gachme të i pranoj dokumentet dhe Republikës Kosovës, si një nga pikët kryesore, ndërka Kosovës besoj do të kërkoj kriminisit kurtit zotime për për, për, para, për ta paracitur një draf statut të asosacionit komunëve më shumit sërbë. Më besoj që këto janë ato pikët që do të dëshmoj nëse pale të rjanë realisht të interesuar për ta zbatuar marveshën të cërën e kam pranuar vetë. Po, për ju, Zoti Basha, më interesot da di se uh, peticionin dështë ta